Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri te kanali im. Unë jam Ledina për gjithë ju që nuk më njihni dhe sot do të kemi një vlog. Një vlog që ju nuk e keni parë më parë, por që po më shihni pak të çrregullt dhe të palryer për arsye se unë do lyej flokët edhe do t'i pres. Do thoni ju po pse i bën këtë gjë, sepse i është atzani edhe nuk është gjë e mirë. Bojën jam konsultuar dhe e ka marrë bojën bimore dhe nuk mund të rime këtë loj floku deri në mojnë në antë e ande. Kështu që po e luaj tani që është pak më herët dhe është akoma më mirë. Edhe për të prerë nuk është se ka ndonjë problem, sepse i kam prerë dhe të tjerat më parë edhe nuk është se ju ka ndodhur ndonjë gjë. Kështu që sigur që s'ka çfarë të ndodhe prej flokëve, do t'i pres pak majrat e djegura edhe t'i jap një formë, sepse me sa po shoh nuk po më pëlqen fare kështu. Tani unë pas dite dola xhiro, dola këtu në lagje edhe do t'ju tregoj pak se çfarë bërëm atje dhe do kthehemi këtu duke vazhduar dhe duke shikuar rezultatin në fund. Bojën nuk e kam marrë një bojë shumë ndryshe nga floku im, e di që nuk do kapi shumë, nuk do ke ndonjë refleks shumë të veçantë, thjesht mund të zbardhen pak ose të erësohen pak, varësisht si do marrë edhe floku. E di që fundi i këtyre majrave do marrë ngjyrë tjetër dhe këtu do marrë ngjyrë tjetër, sepse këtu është e dekoloruar dhe këtu është komplet rënja ime. Gjithsesi, të shikojmë rezultatin. Diqeni se çfarë bërëm ne tek liçeni edhe kthehemi përsëri. Ne tani jemi duke ikur për tek liçeni. Jemi e rrugës dhe ndërkohë po eksplorojmë pak vendin dhe po i tregojmë motrës se çfarë gjëra të reja ka këtu. Dhe po i them që ky vend më ngjason shumë me drilonin, kështu që kur më merr malli, vi këtu e më duket sikur jam në Shqipëri. Çfarë futi kokë? Ka sola. Ka fishka. Ka fishka. Si u she? Ndenjëm deri tani dhe po kthehemi sepse qënë ka goxha ftohtë, si që nga shihni, mi është nxirë edhe buzën nga ftohti. Nuk e prisim pa kohën kështu. Qësësi. E tani po ikim në shtëpi. Në lodra. A, do shkojmë tek lodra. Do shkojmë tek lodra si fillim, pastaj do ikim në shtëpi. Dalë sa janë e parë e fundit për sot. Tani unë mora një plasma. Edhe e bëra në këtë lloj mënyre sepse në kushte shtëpi e dihet që kshu gjë do veprosh. Dhe do fillojmë procedurat. Si duket mesia? Si duket mami? Jam e ndyrë. Më falë. E pris një që do të rembeshit pra nda ja opera këtë gja. Okej, tani rezultati nuk është se duket. Unë e shoh shumë pak rezultatin këtu tek rrenja. Por do t'ja tregoj nesër edhe ta shikoni tamam si që patë përë një maskë për fityrën, por nuk doli si që në e prisja, sepse doli e gjithë shkumba siper, jo të më bëndë në një rehati në fityrë ose të ma freskon dhe fityrën. Gjithsesi, tani do vendos pak të kremi, sepse është gjëja me mirë që mund më bëjnë në këto kohë, se unë këto ditë po shoh një ndryshim tek fytyra ime që jo nuk e shihni aty te kamera, sepse ma kanë thënë të gjithë. Ma kanë dalë disa puçra shumë të vogla këtu tek balli që unë nuk i kam patur më parë. Dhe të gjithë më tonë i ke nga shtatzania. Kështu që nuk e di. Që nga shtatzania i kam, e këta e di, sepse nuk i kam patur kurrë në jetën time, as kur kam qenë rëndë mësian, kur kam qenë rëndë
Nësi janë e kisha fytyrën super të pastër edhe të gjithë më thoshin që do bësh djalë sepse djalit të zbukuron edhe vajzat të prish fytyrën por unë me si janë kam patur të kundërtën dhe ja, të kjo shtatzania tjetër kam shumë gjëra të kundërta që do t'ja u tregoj sa po të mbaroj trimestrin e parë. Do t'ju tregoj çfarë kam patur ndryshe tek shtatzania e parë me shtatzanin e dytë dhe çfarë gjërat mira kam patur dhe çfarë të këqija. Kështu, këtë kremin e bëra dhe ka që mjafton për mua. Tani do ike dhe shihemi nesër. Ej, ne tani erdhëm në McDonald's dhe po e tregoj se çfarë kemi parë sitër, po shpresoj mos më kapi copyright këtu. Edhe si jam me patatet të saja. Ja, edhe hamburgja ime e preferuar që unë me vdes për këtë hamburgën sa fiksime kam. Ta një akullore nuk do i kja shpirë. Sa po së më gjenin të bëj stërvitje dhe po e më sonë kunati. Edhe si atë thotë ngriju. Endri pse pari? Se nuk bën stërvitje. Ja t'ja u tregoj me dhe si janë. Si atë ka dalë barku? Ah, priku, priku. Sa pa mje bukur sot. Se shtë asë ftot, asë ngrot. Priju të dajmë u shtrinëve të i dhe. Ja si u shja po luan e irdhëm në këndi lojrave tjetër tani. Ndërko më otra ime po bëm foto. Edhe unë po dëgjoj babin këtu, sepse është në das me ka ju live. Me gjithse ju se shirë datë. Wow! Hej hej! Sot jemi nga dita e dyta e tret e këti vlogu. Si që mund ta shihni në shikoni që kam shikur. Ne kemi dalë gjiro, jemi në qytet. Edhe jemi unë për të bjerë kafe, për të shivar pak shumë. Se momentin është shumë ngrohtë. Edhe duket super bukur. Ja dhe motra që ka marrë, qërë po pime motër? Ka marrë këshu cappuccino, i ka shtenë 5 shëqyr dhe akoma i idhuri duket. Indri ka marrë birë, cappuccino, cappuccino që se pidot, e marrë për Indri po se pia se Indri. Edhe Sia ka marrë amitazja. Ja dhe... është edhe kjo qatra që nga pengon. Në me them pengon kamerë, kështë e neve shikojme. Por që është shumë bukur. Erdhëm në qendër tani. Plasë së nxehti. Shiko plasë si e së nxehti. Paska
një si tip koncerti dhe do luajnë të gjithë të pleqtë në violinë. Erdhëm përsëri tek Gjiro Maronia. Ama saj unë. Për qytetje. Siri. Unë jam bebin Tia. Grizer. Më uaj, frita. Kam ikur për të ngrënë bukur. Kam edhe një ujë të bukur, po ju thot Tia. Tani do të provojmë se çfarë kemi morë. Edhe shikoni edhe ju. Zuar. Tia, cheers. Unë përë si ta pam qejta që u bërë shumë pishman se unë nuk e am ishe. Suflaqe edhe këta dy pita. Dollëm për sëri. Mbas dite është gati ora 7, në fakt darkë. Edhe të shkojmë tek Anije, po shpresoj të jenë hapur, se është pak vonë. E të shkojmë pas ka shumë njerëz. Hello, bebisia. Që nga gjami pak i pas druar, po. Shtype, bebisia. Bravo. Ja, e gjitëm, do i pim tani, të bëjmë gjira. Ha. Sa i thonë nëjnë të desi? Shiko, lagimet të gjeni ku shikon lojrat në Suedi. Ade mos e kërështu. O, shkua e o retoria e o. Në po posi ish duke. Jepi. Më thuaj tani, të pëlqen udhëtimi me Anije apo jo? Hajde tregoj mamin. Shumë i madhe. Që ke nga në të sija? Bustat. Tjetër? Deshe. Që ke nga në? Qokolate? Qokolga. Na? Qokolga. Se talësh? Qokolga. Fabrikë delit. Qokolga. Tani po bëjmë një udhëtim super të gjatë me Anije dhe po stresohemi e po lodhemi më shumë. Kërëve të ti me pëllon dhe pak. Sepse duhet... Se kemi dy orë që kemi hipur edhe duhet të kthehemi në të gjitha ato stacione që ndalovi herën e parë. Po na duke shumë e tmerrshme. Por nga qefi. Po e përballoj më së miri. Tani, apo hyrëm brenda sepse ishte një erë e tmerrshme. Ishte si tobë. Po dëgjohet shumë zhurma, po shpresoj të ma dëgjoni. Edhe ma të them që këtu tek Anija. Ja kam frikë. Qërë ke ngre, Tisia? Qërë ke ngre? Qërë ke ngre? Unë kam një më të nuk të po flenë në bida. Tisia ka ngre në qokolatë. Ka ngre shumë gjerë, se mora të se ngre nga shpia. Edhe si që po ju tosha, këtu kemi erdhur me biletën që u dëtojmë edhe në autobus, në tren,
thënë nuk është se du të flesh një bilet tjetër, më të lëbëtojnë edhe me këtë që ka vetë që në rajtë të përë. Sa stacione ke I vera? Nuk e di se sa ke I vera, po e di që do kemi edhe shumë të tjera. Bo. Kemi për të bërë edhe shumë stacione të tjera. Edhe dherë të vem në shpi, besu se nga ora 11 të vem në shpi. E sigur. Shumë gjatë po shkon kjo në dëtimi. Kemi erdhur njërë më parë, por më parë nuk ishte ka që gjatë, do shta dhe jenë shtuar tani këtë kohët e fundi, edhe kështu. Disë si po përnaqemi, këtu brënda shumë ngrotë, edhe vetëm se nuk duket pasër se janë këto gjomat super të palarë. Parë kështu. U këthyem dhe mendoj se duhet ta mbyll vlogun këtu, sepse o zjatë si shumë. Shpresoj shumë që t'ju ke pëlqyer, mos harroni të bëni like, comment, share dhe subscribe. Vazhdo shihemi tek videra dhe të tjera të erë. Paçim.